Reza Blaca ishte njërin nga krijuesit dhe bartës e 15 të krijimtarisë zgojore shqiptare në përgjithësi dhe asaj poetike, epiko-historike në veçanti. Filloi të këndoj që nga mosha 12 vjeçare, për zërin e tij të lartë të thekshëm për melosin, ngjyrën e këndshmërinë, spikat në mbar regionin e tij të Anadrinit e Megjer. Mësues të parë të tij ishin Bajram Sadiku e Ali Paci nga Drenovci i Malishevës. Këta i takonin brezit e parë me të cilët këndoi Reza Blaca. Vazhdon më tutje të këndoj me moshatarët Saleh e Feriz Krasniqin, dueti i parë në Kosovë për këngët e përcjellura me sharki e çiftimit. Rezahi thuaj se kur s'pat shok të përhershëm të këndoj së bashku me te. Këndoj solo. Nga ky pikpamje i qasonte një gjeniu Homerik. Me të drejtë thuhet se shoqi i Reza Blacës mon nuk e qetë sharkin krehen për të kënuar vetëm në kohë të burrave si këta. Këndoj pothuajse nga të gjitha llojet e poezisë popullore, këngë epiko legjendare, balada, romanca, këngë kreshnike, epiko lirike e humoristike.
atë dhe dashurinë dhe urrejtjen kundër armikut, e shprehte përmes të këngës historike ndaj i Juças me një përkushtim të veçantë. Këndoj për personalitete e ngjarje që nga betejë e Kosovës me 1389 e këndej, për Miloš Kopilicin, Skënderbeun, për Bushatasit, Ali Pash Tepelenën, Odobe Sokolin, Hayreddin Pashën, për Hasan Reza Pashën e kryengritjen e Ulçinit, për Osman Nuri Pashën e Ali Pash Gusin, për lidhjen e Prizrenit, për vrasjen e Ali Pash Mazharit, Hams Kazazin, Sulejman Vokshin, Mit Sokolin e Isa Buletin. Këndoj për Hasan Prishtinën, Bajram Curin, Avni Rustemin, Azem Galicën, Nak Berishën, Ram Bllacën, Sali Shabanin, Rost Kabashin, Ahmet Shtimjen e shumë të tjerë. Poentën e çdo këngë e përshkon lufta për çlirim nga okupatori serb dhe për bashkimin kombëtar. Këngët më të dashura për Riza Vllasin gjithsesi ishin Oso Kuka, nga Lahuta e Malësisë e Gjergjfishtës dhe Oboj Shqipni e Pashkovasës. Por, këngën Oso Kukës, si thashte Riza Vllaca, e çmonte si mbret i të gjitha këngësh shqiptare, këngë e cila gjendet në kompletin e posabotuar tani të Fishtës. Pat rast të njohtohet edhe me Imerizën e Qamilin e Vogël, Dervish Shaqen e Bajrush Dodën, me Tafel e Halil Krasniqen, Selman Balen e Adil Cenën, me Bujupin e Gjel Turjakën, me Habib Kukiqin e Cuf Kadishanin, me Haxhi Bajramin e Sedi Halimin, me Halil e Hyser Cërëvëdikun, me Malsylen e Ibrahim Rezin, adhurante Sef Mleqanin, këngëtar i parë i këngëve kreshnike në kohën e tij, Sefer Bequkun e tjerë. Pa i harruar në këtë mes edhe ata të brezit e tij pasardhës si Hashim Shale, Tahir Drenica, Rizah e Ibish e Mulaku, Hasan e Rizah Izbica, Rez Ilazi, Qazim Berisha, Brahim Krasniqi e të tjerë. Prej se ka donë Ferizaj e këndoj me Osman Tafollin dhe Beqir Prelezin, çiftelistin më të njohur të Asajane dhe më në fund me bashkëngëtarin më të ri e më të dashur me Hilmi Petreshticën. Në Odë të burrave, përveç këngës u dallue me mençurinë, filozofinë e rrallë popullore, me sjellje korrekte. Diti t'i pranojnë nderimet, por edhe t'i nderoj të tjerë. Pushimet nga të kënduarit i plotësonte me fjalë të urta, anekdota, tregime humoristike, u dallua si mahitar i spikatur, me gjuhën e kthjellë popullore, me figuracionin e stilin lakonik. Ishte njohës i gjithanshëm i traditës popullore, thujse nga të gjithë doket e zakonet e saj. Në tregimet etnografike, sidomos në ato juridike popullore, përmendte me admirim Ramadan Shabanin, Bina Kalin, Gjemaj Lobrin, Ali Ibrën, Rez Hysenin, Mehmet Reqanin. Në valët e Radio Prishtinës, zëri Vllacës u dëgjua që nga vitet 1961 për kujdesin e profesor Lorenz Antonit. Për te u shprehen gojarisht ose me ndonjë shkrim, treguan interesim studimor për te, profesor Qemal Haxhi Hasani, profesor Anton Qeta, profesor doktor Shefqetlana, profesor doktor Demushala, profesor doktor Enver Mehmeti e tjerë. U vlerësua lart edhe nga etnomuzikologët kosovarë, si Bahtir Shehovi, Recep Munishi e tjerë. Punën më të madhe, arkivore, rreth incizimit të këngëve të Riza Vllacës, e bëri Adem Borovci nga Feriqeva Kamenicës, ishtë në punës në komunën e Prishtinës e tani jetën në Prishtinë. Instituti Albanologjik i Prishtinës, Deka e Folklorit dhe Etnologjisë, se shpejti do të nxjerrë një përmbledhje të veçantë me këngë të Riza Vllacës, se cilës me siguri do t'i paraprijë ndonjë veshtrim monografik për këtë kolos të thesarit të folkloristikës shqiptare.
E, more baceris, jeta më shkoj goti mas teje. Këto është një fotografi me Ilmi Petreshticën që ka kënua edhe me këto mikët, gjatë ka kënua. Unë e kom në evidencë këtu që e mu një fa regjistrimi me 12 kontar që ka kënua që u e kom qizu. Ka posë dhe tjerë veç unë si adem e kom simpatizuar i Zablocën mas shumëti se ma ka morë huj. I Zabloca, një kontori që mu shumë, si e kanë thirë edhe tjertë edhe kanë konsideruar si Homeri i Kosovës. Pro, i Zablocën e kom simpatizuar me shpirë. Edhe simpatizuar se në punë dhe kom pasë shëqë në ngushtë. Për ta kongën e tina kore njëj, muj me thonë se shpirti më dhimet, ose ndorin lëtë për të. Po, mas shumë t'i ka kënu me që t'ilmi për të Reshticën, në Sali Bajromi, e tjere kontor ka kënu. Po tjetër s'di se shka me thonë, veç që i falenderoj shumë bacetërijës që i ka dhonë kongë, e nuk ka shku me gjithë këtë pasunin. Me i hupë, po pasunin ati dhe të delë popë dhe nëllë si të të krejtë. Edhe do të ngojnë populli, do të ngojnë rinia, brezat e ri. Hajde baceris. Hajde i shola. E për ti,